zgjidhjen e vështirë. Krahasoni në boshti numerik numra. A 0 dhe 3, B 0 dhe minus 1, C minus 5 e 1 e 2 dhe 0, E minus 2 dhe 58, E minus 1 e 1 e 2 dhe 1 e 1 e 2. Pra t'i krahasoni në boshti numerik. Dhe të revizatojmë një boshti numerik. Boshti numerik kërëm një drejtës, në të cilin është 0, një pike si origjinë, dhe është tjetër dhe ka u drejtimi pozitiv i boshtë. Është zero dhe njësia matëse. Atëre, të më shumërojmë njëshi, dyshi, pra në të djatë të origjinës jam në bërë pozitiv, treshi, e shumë e ramë nëse do nga duhet dhe dhe tjetër. Nëse i këtej shumërojmë do nga negativ, minus 1, minus 2, minus 3, ja po nxjerrim me faktë, minus 4, minus 5, minus 6. Pra, kemi kështu një bosht numerik. Duhet të krahasojmë tani në boshtin numerik numra 0 dhe 3. Atëre, dimë, ku është 0, ku është 3. Në boshtin numerik ndër dy numra me i matë është aji që ndodhet në të djatë, ose aji që ndodhet më në të majtë është një vogë. Atër e vëmë rejtë e zeroja është në të majtë të treqë. Qëtë në themi që zeroja është në vogë se tre. A, rejtë. B, kemi zero dhe minus njështë. Atër e zeroja është këtu, minus njështë është këtu. Pra, zeroja është në të djatë. Të minus jashtë, pra të remete 0 jashtë, djatë minus jashtë, 0 jashtë, një masë minus jashtë. 0 jashtë, një masë minus jashtë. Po kështu, dije që gjdo numër pozitiv është një masë 0 jashtë, dhe gjdo numër negativ është një vogër se 0 jashtë, pra 0 jashtë, një vogër. Dije, vazhdojmë me këtë cërë, do t'i përmbajmë e kësa këtë fjesë në shtrimi, do t'i krasojmë një boshë numerik. Cërë. Atëre, minus 5 e 1 e 2. Minus 5 e 1 e 2 është nga minus 5, atë e minus 6, do të ndajmë edhe njerë këte, dhe këtu është numëri minus 5 e 1 e 2. Ja, është minus 5 e 1 e 2. Edhe po e krasojmë me 0, 0 e prapë është këtu. Atëre, minus 5 e 1 e 2 është dhe të majtë të 0, këshu që është një vogë. Ta, minus 5 dhe 1 e 2, është në vogël se 0. Të një shohi minus 2 dhe 58. Atëre, minus 2 është këtu, ndërsa 58, se i meti nga 0 në 1, duhet të ndajmë dhe 8 pjesë të barabarta, pra sa që të regonim në Rusi, dhe 8 pjesë të barabarta, dhe nga këto do të marim 5, në 1, 2, 3, 4. Ta diku këtu është 5 të mbi 8. Pra, edhe këtu, minus 2 dhe 58. Minus 2 është në të majtë të 58, dhe kështu që minus 2 është në i vogë. Edhe, minus 2 është në i vogë se 58. Po kështu vjetë që gjdo numër negativ është në i vogë se gjdo numër pozitiv. Pra nëse kemi një numëra njëri negativ dhe tjetëri pozitiv, a i negativ është në i vogë. Edhe këtu, të eja, kemi minus 1 e 1 e 2 dhe 1 e 1 e 2. Minus 1 e 1 e 2, minus 1 e 1 e 2, i dirë tjerë diku këtu, do të dhe një si edhe pakë, minus ma kësa e tjetës. Kurse 1 e 1 e 2, 1 e plotë dhe minus ma, është diku këtu, 1 e 1 e 2. Edhe këto, vëmëre që minus 1 e 1 e 2 është në të majtë të 1 e 1 e 2, së kështu që minus 1 e 1 e 2 është një vogër se 1 e 1 e 2. Ose ndryshe do thojëshë, njeri është negativ, tjetër është pozitiv, a i negativ do një një vogër se a i pozitiv. Ka që pra, edhe në lidhje me këtë ushtimi. Nëse ju përqenë ka më një zhjidhje, mund të bëni subscribe, për të parë edhe video të tjera në kanalin tim në YouTube.